Ministri e Mbrojtjes Olta Gjaxhka ka kërkuar bashkëpunimin e të gjitha strukturave shtetërore, por edhe qytetarëve në parandalimin e situatave emergjente. Gjatë ekspozimit të kapaciteteve të flotës e emergjencës civile në Durrës, Gjaxhka vuri theksin te domosdoshmëria e parandalimit të situatave, kryesisht zjarreve, që vitet e fundit kanë ndjekur mijëra hektar pyje në vendin tonë. Duhet parandalojmë pikës pari shkaqet për ndodhjen e tyre. Dhe gjej rastin përmes kësaj fiale që t'i bëj një thirrje të gjithë qytetarëve, të gjithë bizneseve dhe pushtetit vendor, që veçanërisht në këto muaj të nxehtë të rrisin kujdesin, por edhe përgjegjësinë e tyre individuale, pasi një pakujdesi e vogël mund të sjellë pasoja shumë të mëdha. Ministri e paralajmëroi se për çdo zjarrvonje të qëllimshme do të ketë masa të rënda ndëshkimore. Çdo rast, çdo zjarrvonje e qëllimshme për të folur më troç, do të marrë përgjigjen e merituar dhe çdo njëri do të përballet me drejtësinë. Në fjalën e tij për herë të parë si drejtori i emergjencave civile, Haki Çaku tha se një rol të rëndësishëm në përballimin e emergjencave duhet të luajnë edhe bashkitë. Bashkitë dhe më pas Çarku të ketë vendosur fillimisht të gjitha kapacitetet e tyre në funksion të përballimit të situatave të emergjencës. Ky parim do siguronte nga një anë përdorimin sa më racional të kapaciteteve të forcave të armatosura në këtë drejtim dhe nga ana tjetër, çka është më e rëndësishme, do të forconte rolin e padiskutueshëm parësor që ka pushteti vendor në këtë situatë. Me ndryshimet në ligjin e ri, emergjenca civile janë pjesë e Ministrisë së Mbrojtjes.